por në Turqi Sokol Cikallesi ka shënuar gola dhe është në aeroport tani, është gati për të udhëtuar. Bëjmë lidhje me lojtarin e kombëtares. Përshëndetje Sokol. Përshëndetje. Nuk jam në aeroport, po jam në avion brenda. Në avion brenda, e jashtëzakonshme kjo, Cikallesi në avion. Po shiko, po fluturon me golat dhe po fluturon në ajër, pra se do mbyllet shpejt e shpejt kjo intervjist, jemi gati për... Ani kjo është ekskluzive për ju, dhe më tonë se imaginojnë avion të një, nuk ishën bëndë të parë, kishën bëndë të sotë. Okej, të falenderoj pa masë. Okej, në momentin që të thonë stop, e mbyll direkt dhe ne kemi thënë natën e mirë.